Me gjithë respektin për Realin, Valverden, legjenda, është në kurriz të gjeniu, të lutem. Kishte ekipin më të mirë, është trajner më i mirë, la në stol ata që s'duhet linte në stol. Ndeshët se ka dalë deklarata Arbeloas, ka thënë: "Ne e dinim shumë mirë si do luante City." Arbeloa: "Kemi analizuar ndeshjen para, e dinim shumë mirë çfarë do bënte City dhe Guardiola." Po ka televizor e ai, thot mor burr. Arbeloa. Se valla. habitesh se s'ka televizor ai. Nuk Po analizon mirë, ai, mor, nuk ka tashi, staf ai. Po, Se po na e bërë Reali sigurisht Kavaja. Eksperienca e Arbeloas në këto nivele është se sa ta ndeshje jemi, o vlla. Si këtë analizën e ka bu me linkun e Po e Ferminit. ka Bra, bo stafi ashtu vetë burr. Po më është Guardiola, o vlla. Kjo është më e rëndë për Guardiolën apo më shumë Nuk i merita gjen për dot Realin? vitet e O vlla? Guardiolës. Ç'ç'po po thua burr? O, Ç'a Orige, lidhje ka? është Pep Guardiola, një nga më të mirët në histori, që vazhdon shpenzon. Kishte vetëm një mungesë, ata tjerët kishin 10 mungesa dhe kanë shumë probleme në këtë sezon. Spektakël, o vlla. Vallai për mua ato mungesa e kanë bërë ne Realit që s'ishin se po Ai të ishte është- Mbappe, ajo është Bellingham tjetër aty analizë. kush do vrapote? Aty Ore, vraponin si kafsh. unë po, Ajo shiko, është tjetër Kush do analizë. vrapote?